Gjimnazi Themistokli Gërmenji në Korçë këtë vit shkollor do të ofrojë një pamje tërësisht të rinovuar dhe standarde të larta për zhvillimin e mësimit. Përmes një investimi nga buxheti I shtetit, gjimnazi është rikonstruktuar plotësisht, ndërsa është ndërtuar edhe një palestër e re e mbyllur me standarde bashkohore, e cila do të zvendësojë palestrën e mëparshme, që nuk kishte kushtet e duhura për zhvillimin e orëve të edukimit fizik. Në ambientet e brendshme të këtij gjimnazi është kryer rikonstruksioni plot I suvave, janë vendosur dy ere dritare të reja, janë shtruar me pllaka të gjitha klasat dhe korridoret, janë rikonstruktuar totalisht tualetet e shkollës, si dhe është kryer termoizolimi dhe hidroizolimi të gjitha hapësirave. Gjithashtu janë kryer instalimet elektrike, hidraulike, janë shtrirë linjat e internetit, si dhe instalimet për ngrohjen qendrore me kaldaj. Në ambientet e brendshme të shkollës, palestra e vjetër është kthyer në një sallë konferencash në formë amfiteatri, ndërsa tashmë gjithçka ka përfunduar duke I lënë vendin pastrimit dhe sistemimit për t'u përgatitur për vitin e ri shkollor. Punime janë duke u kryer edhe në ambientet e jashtme të gjimnazit, ku është duke u punuar për ndërtimin e fushave të volejbollit, basketbollit, si dhe është duke u ndërtuar edhe një amfiteatër I ri që do të shërbejë për aktivitete dhe organizime të ndryshme shkollore. Aktualisht po punojmë me terren sportiv dhe oborrin dhe në shkollën Themistokliu, me dhe po ndërtojmë amfiteatrin e ri që si ishte më përpara dhe po rregullojmë oborrin me pllakave shtrënguese, u bë fusha e re e basketbollit. Dhe volejbollit. Këto punime do mbyllen në fillimin e vitit të ri shkollor. Do jetë çdo gjë sistemuar, çdo gjë rregull me gjithë shkollën. Do jetë një shkollë re me oborë të ri dhe të rëndë. Pritet që gjithçka të jetë përfunduar së shpejti dhe në vitin e ri shkollor rreth 530 nxënësit e këtij gjimnazi të nisin mësimin në ambiente të reja me standarde bashkohore.